Është prezantuar këtë shtun kandidati për kryetari bashkisë Shkodër nga Partia Demokratike, Gjemal Bushati. Në fjalën e tij për mediat Bushati tha se vjen si kandidaturë e bazës për të marrë besimin e qytetarëve. Aleanca jonë vetëm është me qytetarët dhe do të bashkojë demokratët pasi jam në shërbim të qytetarëve, tha Bushati. Vi sot para shkodanëve si kandidatura e bazës e antarëve e Partisë Demokratike për të marrë besimin e qytetarëve. Për bashkinë Shkodër, ndaj dhe leanca jone e vetme është me qytetarët e këtij vendi. Kjo është ajo që ne besojmë, tek qytetaria, tek vlerat dhe mundësia për të punuar me çdo qytetar që don Shkodrën për ta zhvilluar me tej. Kjo është thelbi ynë, respektimi i çdo qytetari për të ofruar një bashki të hapur në çdo kohë, një shtëpi për shkodranët. Ka kanë kërkesë e demokratëve të Shkodrës. E qytetarëve të Shkodrës dhe e grupit të punës Partisë Demokratike. E kam pranuar se kam mënuar që unë do të bashkoj gjithë demokratë dhe gjithë qytetarët, gjithë demokratë pranë Partisë Demokratike dhe qytetarët në bashkinë Shkodrës. Nuk ka asnjë problem për Gjemal Bushatin se mandati është një vit e gjysmë. Unë jam shërbim të Shkodrës, nuk jam shërbim të Gjemal Bushatit. Kjo është motivi. Unë jam shërbim qytetarëve të mi. Në prezantimin e Bushatit, para ndërsisë së PD, ishte i pranishëm dhe i deleguar i Partisë Demokratike për Qakun Shkodër Enkele Dalibeaj. Ai tha se sfida është për Shkodrën, që t'i mbetet qytetarisë dhe sakrificës, sipas tij Shkodra është e PD dhe do ngelet e PD-s, dhe kjo parti nuk është e përqarë, por mund të jetë sulmuar. Kemi bërë këtë zgjedhje edhe si një lloj po kërkimi ndjesë për gabimet që mund kemi bërë ne si Parti Demokratike për gjatë këtyre 30 viteve, që teksa njerëzit e kontributit, sakrificës, të qendresës njerëzit që kur nuk janë larguar nga emblema e Partisë Demokratike, vlerësohen si një detyrim ndaj edhe qytetarisë shkodrane. Nuk është sfidë për Gjemal Bushatin. Nuk është sfidë për Partisë Demokratike. Sfida, si që kolegja ime Greta tha, është sfida për Shkodrën. Dhe kur them sfida për Shkodrën, është sfida që Shkodra t'i mbetet qytetarisë dhe do t'i mbetet qytetarisë, t'i mbetet sakrificës, t'i mbetet kontributit dhe do t'i mbetet Partisë Demokratike. Shkodra është e Partisë Demokratike, do t'ngelet e Partisë Demokratike. Partia Demokratike nuk është e përçarë, mund t'jetë e sulmuar, por e përçarë kurse si. Dhe nuk e ka kur për t'kaluar rreziku si quve aludoni në pyetjen tuaj, që të mund të kaloj tek të majtat. Në fakt, sfida është Partia Demokratike nga njëra anë, Partia Socialiste nëse mund quhet Parti Socialiste nga ana tjetër dhe Lëvizja Socialiste për Integrim nga ana tjetër. Kurse si Shkodra të mos bjerë në dorë të kuqve e të majtëve s'ka përçarje. Shkodra përballë majtës. Kaq e thjeshtë. Kjo është çfarë na pret. Në takim merrnin pjesë edhe deputetët e PD-s të Qakut Shkodër.